Flamur Schola statt mit Jenner. Du nimmst du. First lay. Apo first lay. First lay. Vishkloy. Verschlimme, Wischklimme. Ket fjall bashk me format Verschli, Veschli, Verschli, Veschloj, Vishloj, Fishloj, Verschlej, Verschloj, Eme, Verschlim. Me pik G. Meyeri, Gustav Meyeri, 112, e spjegon me një metatezë të vjetër të latinish sibilare, po duke pasur ndikuar dhe fisklare, frisklare. Në të vërtet, të gjitha këto nuk janë veç se formime onomatopeike. Kraso edhe fishkloj, frushkull, frushull, fshikull. Po e shkruj këto forma dhe ndoshta shijeteni këtu edhe kjo pjesa në të first lay edhe pjesa veshi në vesh ndëgjohet fishkli. Freshly, this time. Vesh. Lee. Virtually. Veshly. Vesh, vesh, vesh. Nështë. Vishloj. Fishloj. Dhe vershaloj, vershaloj. Ato kam një cu. E me më vërshlim.